Përshëndetje, pyetja për ditën e sotme është pamaturia emocionale. Në fakt ka disa shenja të cilat tregojnë se çfarë do të thotë jesh i pamaturuar emocionalisht dhe pyetja është a konsiderohet një çrregullim vete pamaturia emocionale? Përkryesisht çfarë është ajo? Është shumë rëndësishme të kuptojmë që çfarë është maturia emocionale. Zakonisht ka të bëjë me atë që quhet balanca e intelektit dhe realitetit të jashtëm. Pra, ose integritet, ne e quajmë ndryshe, që është aftësia për të perceptuar realitetin ton, për të reaguar në format më të mira për shëndetin ton emocional. Pra, të kuptojmë realitetin dhe të kemi mundësi të reagojmë sa më mirë kundrejt tij. Kjo është pak a shumë një përmbledhje se çfarë mund të quhet një person i maturuar emocionalisht. Cilat janë disa nga shenjat që tregojnë që një person nuk është i maturuar emocionalisht? Unë do ndalem diku tek 10 pika, do përpiqem të jap dhe shembuj për të kuptuar pak më tepër rreth kësaj. Shenja e parë që persona të pamaturuar emocionalisht kanë është mungesa e empatisë. Çfarë do të thotë kjo? Çfarë është empatia? Empatia është aftësia kognitive që ne kemi për të kuptuar situatën e vështirë që mund të ndodhet dikush tjetër. Por përveç se ne arrim ta kuptojmë të situatë, ne dhe reagojmë për t'i ardhur ndihmë personit tjetër. Një individ i cili nuk është i maturuar emocionalisht, përveç faktit që nuk arrin ta perceptojë nëse dikush është duke vuajtur, as nuk ka qëllimin për t'i ardhur atij në ndihmë. Pra kjo është mungesa empatisë, e cila do shikohet dhe në disa pika të tjera më vonë që mund të quhet mungesë empatie. E dyta është një mbireagim për situatat të cilat aty ndodhin në jetë. Të gjithë ne përballemi me situata të vështira, të cilat mund të shkaktojnë stres, ankth dhe depresion. Dhe është normale që të reagojmë në këtë mënyrë kundrejt këtyre situatave. Ta persona kanë gjithmonë manin për të parë çdo gjë të keqe që i ndodh si një faktor i jashtëm. Pra ndodhi kështu sepse ishte fati, ndodhi kështu sepse kështu erdhi situata, por asnjëherë nuk e shikojnë problemin nga vetja. Dhe ky mbireagim vjen vetëm për faktin që këta persona e shikojnë çdo gjë që i ndodh si një faktor i jashtëm. Janë gjithmonë dështojnë për të marrë përgjegjësi dhe fajsojnë gjithmonë të tjerët. Kjo ngjeson pak me pikën më lart, pra gjithmonë kur vjen puna për të marrë përgjegjësi mbi një gabim të tyre, janë gjithmonë duke fajsuar fatin, persona të tjerë ose thjesht situatën. Këta persona kanë dhe një shenjë tjetër e cila është paftësia për të rezistuar të ndimit dhe kanë një mani për të marrë vendime të mëhershme që ka të bëjë me impulsivitetin që ata kanë. Një shembull për këtë. Dikush do të blej një aksesor, një veshje dhe e do tani. Nuk mund të presi 3 ditë dhe dikush i thotë i bën një ofertë që kjo veshje që ti kërkon për 8 ditë do bëhet me ulje, por ai është i gatshëm të paguajë 3 fish vetëm sepse e do tani. Pra këtu kemi dhe një mungesë insighti, një mungesë analize, por është thjesht nevoja për të përmbushur dëshirën e tyre momentale urgjente. Kjo është deri diku dhe një impulsivitet, por nga ana tjetër është një mungesë shumë e madhe insighti. Pra kanë një nevojë për të marrë vendime të menjëhershme për të plotësuar nevojat e tyre imediate, pa bërë fare analizë se si kjo mund të ndikojë në përditshmërinë e tyre apo në të mirën e tyre. Janë shumë egocentrik, pra janë gjatë gjithkohës të përqendruar te vetja se si kjo gjë do ndikojë te unë, por asnjëherë tek të tjerët. Janë përgjithsisht janë persona të cilët krijojnë shumë armiqësi dhe në momentin e parë që dikush nuk është dakord ose nuk konvenion me ata, ata kanë manim për ta sulmuar, për ta bullizuar. Këta mund të jenë dhe bullizuesit në përshkolla ose në ambient të punës. Pra janë persona të cilët çdo gjë e marrin shumë personale dhe janë gjatë gjithkohës shumë të prirur për të pasur armiqësi me të tjerët. Një shenjë tjetër e pamaturisë emocionale është mashtrimi. Kjo bashkëshoqërohet dhe me të qenurit gënjeshtar patologjik. Pra, gënjejnë për gjërat e cilat në fakt në vetvete nuk kanë as edhe një lloj vlere. Kjo gjithashtu mund të jetë dhe një shenjë që tregon se si pamaturia emocionale mund të lidhet me disa çrregullime të tjera të personalitetit që janë shumë të rëndësishme, por do ndalem pak më vonë. Për të kaluar te shenja tjetër, e cila ka të bëjë
përsëri me mungesën e empatisë dhe të qenit egocentrik. Këta persona nuk kanë aftësi të ndjejnë ndjenja shumë të forta ose nevoja shumë të forta. Këtu flas për shoqëri të vërteta ose për një dashuri shumë të fortë. Zakonisht janë persona të cilët janë shumë sipërfaqësorë dhe hyjnë në marrëdhënie për të përmbushur nevojat e tyre momentale dhe nuk kanë asnjë gjë meaningful, pra nuk kanë asnjë gjë me shumë kuptim në jetën e tyre. Kanë shumë vështirësi për të vendosur limite, pra kjo është një tjetër. Limiti dhe kufiri personal për ata nuk ekziston. Pra ata mund të jenë për marrëdhënie të cilat janë jo të shëndetshme për ata. Problemi me ata është që thjesht plotësojnë nevojat e tyre imediate dhe nuk mendojnë fare për limitin, për të vendosur të kufirit që deri këtu cënohet e drejta ime apo e drejta tjetrit. Dhe shenja e fundit është shumë e rëndësishme, ka të bëjë me faktin që këta persona nuk lën hapësirë për rritje të brendshme. Pra, shembulli për këtë është të qenurit në një marrëdhënie e cila mund të jetë abuzuese ose toksike. Personi analizon gjithë situatën, e di shumë mirë që kjo marrëdhënie nuk është kuptim plot, kjo marrëdhënie nuk është e shëndetshme, por nga anë tjetër nuk bën as edhe një lloj përpjekje për të dalë nga kjo marrëdhënie, thjesht rri aty. Kjo ndonjëherë mund të duket edhe si një cinizëm nga jashtë ose nga ajo çfarë ne quajmë në jetën e përditshme, pra një person cinik, i cili në fakt është koshient, është i vetëdijshëm për diçka negative, por në fakt nuk bën asnjë përpjekje për ta ndryshuar atë. Këta persona nuk janë shumë për zhvillimin personal, nuk kanë vend për të përmirësuar veten. Edhe kur e din që ka nevojë për përmirësim, zakonisht nuk marrin, nuk ndërmarrin asnjë hap. Në fakt ka shumë debate nëse pamaturia emocionale mund të konsiderohet një çrregullim vete. Ka disa të cilët e kanë klasifikuar në çrregullime e personaliteti jo të specifikuara, pra kanë lënë një numër të caktuar çrregullimesh të cilat kanë qenë jo të specifikuara. Ndërkohë, nëse do t'i referohemi DSM-s, që është manuali diagnostik i çrregullimeve mendore, shikojmë që kjo është parë si një trajt e të gjitha çrregullimeve të personalitetit të klasterit të dytë që kanë në thelb dramaticitetin. Pra, çrregullimi histrionik, borderline, antisocial, dhe narcizist. Është vënë re që personat të cilët kanë pamaturinë emocionale janë shumë pjesë të kësaj triadës së abuzimit të narcisistit ose të borderline-it ose të antisocialit. Pra shikojmë që kanë disa trajta shumë të ngjashme me to dhe akoma nuk është konsideruar të jetë një çrregullim më vete. Është pak e vështirë trajtimi i këtij rasti sepse zakonisht persona nuk janë që kërkojnë ndihmë, nuk kërkojnë ndihmë dhe nuk e ndjejnë të nevojshme që të kërkojnë ndihmë për të reaguar ose për të përmirësuar këto mënyra ose trajta jetese të cilat mund të jenë bërë toksike për ata, por dhe për njerëzit e tjerë përreth. Nëse keni pyetje ose komente në lidhje me këtë, ju ftoj të komentoni më poshtë dhe pse jo të gjenerojmë një debat interesant në lidhje me këtë.